Pavarësisht kushteve të vështira që po hasin qytetarët Ukrainas me ndërprerje të furnizimit me ujë dhe energjisë elektrike në këto ditë të ftohta të dimrit të saponisur, presidenti Zelenski u shfaq optimist në daljen e fundit televizive. Gjatë mesazhit të përnatshëm për bashkombasit e tij, Zelenski ftoi qytetarët të tregojnë durim dhe të rezistojnë në këtë dimër, pasi ushtria ukrainase është duke e fituar luftën dhe kjo është vetëm çështje kohe. Presidenti i Ukrainas nuk harroi të falenderonte Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ndihmën konsistente që nga fillimi i luftës më 24 shkurt. Ndërkohë një ditë më parë, Ministria e Mbrojtjes raportoi se që nga dita e parë e ofensivës ruse, 88.000 ushtarë të Putinit kanë humbur jetën gjatë luftimeve në Ukrainë.